Mirë, jemi në aftësirën e intervistës dhe do të flasim në fakt për lajmin e ditës, le të themi, pasi transporti për ditës ka njoftuar që do të marrë disa masa për shkak se më herët kam paraqitur disa kërkesa për të diskutuar për këtë çështje. Unë kam kënaqësinë të kem në studio zotin Dashnor Memaj, ai është kreu i Shoqatës së Transportit Urban dhe Interurban. Faleminderit që jemi me mua. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Është para disa ditër, zoti Memaj është dhënë një njoftim për mediat ku nga dita e hënë do të kishte disa masa, le ta themi, pasi edhe më herët keni bërë kërkesa. Çfarë po ndodh me kërkesat tuaja? Shiko, transporti publik nuk po gjen qetësinë e duhur alishtim, themi të vërtetën. Transporti publik është më keq se sa ishte dje. Nesër dohet më keq se sa është sot. Në qoftë se nuk do të ketë një ndërhyrje emergjente të institucioneve, ajo që kemi kërkuar prej kohësh, ndërhyrja në aspektin financiar infrastrukturor, për së fund me letemi kemi edhe një problem mjaft shqetësues, është mungesa e stafit punës. Kemi një largim mas të punojësve tan, është shumë e vështirë për të gjetur punojës të transportit publik, kryesisht shofer, sepse janë edhe më specializuar dhe janë njerëz që kanë një stres të akumuluar, që janë ashtë të kujdes shumë, sepse kanë një kategori nga më të ndryshme në autobus që othëton. Marë parasysh nga këto faktorë, ne ishim përballë faktit se dita ditës nga pamundësia financiare operatorët nuk do të ishin të në shërbim qytetarëve, le të themi, në raport të plot me frekuencat apo edhe me reduktimet, cilat po kemi nisur për shumë kohë është i bëjmë realisht për autobuzët, jo se duan operatorët, por sepse janë nuk kanë mundësi financiare. Unë më ta marrë një shembull shumë thjesht për të qenë më të kuptueshëm. Është e njëjta gjë, nëse makina një qytetari, themi të vërtetën, shpenzon për tikun dorës rreth 20.000 lekë të vjetra naftë, edhe ne kemi vetëm 5.000 lekë. Nëse do të fuzim 5.000 lekë vjetra makinës kredit, do të lënë rrugë. E njëjta situatë është pak a shumë edhe te sektori i transportit. Nëse ne do të nxjerrim flotën e plotë në operim, nuk kemi mundësi për të mbushur me karburant realisht në të krizë që është, edhe do të ngelin rrugë. Ne nxjerrim aq autobuza sa ka mundësi financiare secili operator. Nuk është të thonë ka 20% të flotës gjithë operatorët, por një operator ka më shumë mundësi financiare, mbush më shumë autobuza, ka staf punë më shumë, nxjerr autobuza më shumë. Por kur nivelin realisht të 100% të flotës, për faktin sepse që nga pandemia deri tani ne nuk kemi njohur realisht një mbështetje ose një plan afatgjatë biznesi se si duhet dhe çfarë duhet të bëhet me këtë sektor, kaq të rëndësishëm, kaq etik realisht. Ajo që konsultuam edhe me operatorët ishte ne të bënim njoftimin, sepse në qofë se nuk do të bënim njoftim qytetarë, nuk do të merrin vesh, sepse ne nuk kemi fuqi financiare që të nxjerrim gjithë mjetet në rrugë, është më tepër që në periudhën e verës edhe fluksi qytetarëve bie. Aktualisht që flasim, më shumë se sa 50% e operatorëve i kanë llogaritën ngrira, ashtu nga institucionet ndryshme, cilat kanë detyrime, por edhe nga bankat, nga kredit, nga zyrat e përmbarimit. Kjo është pasqyra më e qartë e asaj se çfarë po ndodh dhe se si është katandisur transporti publik në këtë periudhë që flasim. Por ta kuptuar se shumë në fakt nga portalet, le ta themi, luajnë edhe me titujt kryesor dhe njerëzit dezinformohen. Ka pasur sot transport publik në qytet, pra kanë udhëtuar njerëzit me autobuza? Qytetarët e Tiranës edhe të qarku Tiranës kanë udhëtuar me autobus, ka patur autobus, po jo nivelin si që duhet të jenë 100% të flotës, se si që thashë nga kohë e pandemisë, për shkak shumë arsive ekonomike, infrastrukturore, mungesë të stafit punës, ne nuk e ofrem shërbimin 100%, se ashtu si që duhet. Aq më tepër që në këtë periudhë verë edhe kemi një mungesë lëvizshmërie, kemi temperatura më të larta, njerëzit e shmangin transportin publik, natyrisht përfshi gjithë të komponentë, ne kemi patur një transport të reduktuar, gjë e cila është edhe, le të themi të vërtetën që bashkia e Tiranës, që është edhe bashkia më e madhe, e ka planin afatgjatë të Gizit, i cili prej kaq kohësh bën studimin e transportit, edhe ata vetë që janë edhe punësit e transportit e dinë shumë mirë se transporti publik është me humbje në këtë moment që flasim. Janë letrat e bardha mbi zeza, ashtu të thonë letrat e hapura që në çdo moment, çdo kush mund ta shikojë, mund t'ju demonstrojë në vazhdim edhe dokumenta, të cilat kanë marrë nga zyra përmbarimore që bllokojnë llogarit për shkak mos shlyerjes në kohë të detyrimeve ndaj furnitorëve, ndaj institucioneve, ndaj tatimeve, ndaj sigurimeve, sepse kush nuk do donte që të kishte një biznes funksional, le të themi, vërtetën,
kur ti nuk arrin të paguash sigurimet shoqërore apo detyrimet e ndryshme kashi të tretëve, do të thotë që ti je në pamundësi financiare. Zgjidhjen e kemi ofruar me disa plane biznesi, por asnjëherë nuk kanë marrë seriozisht dhe nuk kanë ulur tresat përbashkëta që të diskutojmë të japin një zgjidhje përfundimtare. Mos ta çojmë më larg, po dhe Malizi dhe Kosova kanë një sistem shumë të mirë se ne, nuk janë ngarkuar se ne. Mos marrim planin e Francës për të Malizi të Kosovës. Shikojmë çfarë bëjnë ata me transportin publik, edhe çfarë i ofrojnë transportet publik, edhe në çfarë niveli është transporti publik. Cilat janë kërkesat, zotimi Maj, që ju keni paraqitur? Her pas herë në fakt e kemi trajtuar që transporti po përballet që pas pandemisë me vështirësitë shumë të ashtu që jo vetë transporti, por të jemi realistë gjithë bizneset, por ju e keni ndjerë për shkak se jeni në lëvizje. Transporti publik, siç e kemi thënë, është mjaft specifik. Ne nuk përcaktojmë dot çmimet e tregut, le të themi, çmimin e biletës për cilën bëjmë shërbimin. Por është i paracaktuar nga institucionet, që do të thotë çmimin ti vazhdon ta kesh po me atë nivel siç e ke pas përpara shumë kohësh. Pavarësisht se gjithçka dhe çdo gjë tjetër është rritur, si mirëmbajtja, si rrugat, padyshim që ne operatorëve jo kemi bërë thirrje që rrugat, sidomos të shoferëve, duhet të rriten në nivel të kënaqshëm, duhet të jenë paga minimale një shoferi që në shërbim transport publik për 8 orë punë duhet të jetë minimalisht 90.000 lekë të reja neto. Që të ngelet diçka për të çuar në shpinën e vet, le të themi, edhe për të frenuar rikjen në masë të këtyre punojësve. Ne që kemi kërkuar në aspektin ekonomik janë ato kërkesat tona, si që kemi bërë të ditura për kaq shumë kohësh, të fshehen shitja, akciza, taksa qarkullimit, edhe rimbursimi kategorive që u thënë falas. Vetëm këtë formë mund të kemi një transport më të mirë, më komod për qytetarët, mund të rinovojmë edhe flotën, edhe të kemi me kapacitet plot, ose të kemi një indeksim të çmimit biletës. Si që është një koshenë se çdo gjë që kemi marrë dje me më lirë, sot i marrim më shtretë. Çdo shërbim, çdo edhe nafta që është. Aq më tepër kemi edhe një rritje të çmimit të karburantit. Po dyshim ke një tendencë kohët e fundit që po rritet çmimi i karburantit, e cila është edhe kosta e më e madhe për operatorët e transportit. Nuk është gjetur zgjidhje as te taksa çakullimit, as te akciza, te asnjë gjë, domethënë qeveria qendrore, le të themi, ajo që ban planet avaxhat është në një gjumë shumë thellë ka shikti sektori. A keni ju si shoqatë e transportit një alternativë për Ministrinë e Infrastrukturës apo edhe Bashkinë e Tiranës në këto kushte që jemi? Pa dyshim, sot e 3 vite më parë ne kemi dërguar, ridërguar kërkesa, plane biznesi, se si duhet të dilet nga kriza dhe planet e gatshme që vinë nga vendet e rajonit, jo më larkë. Ato i kanë tryes, mungon një dëshirë realisht për të shtilluar dhe për të dhënë një zgjidhje përfundimtare. Transportin vetë ofrohet nga operator privat që kush nuk do donte të kishte autobusat më të mirë, kush nuk do donte të kishte shërbimin më të mirë, se përkthyer kjo në njerëz më shumë, sepse ai që ka shërbimin më të mirë ai do të marrë edhe qytetar më shumë për transportuar, por përballë kësaj faze ne jemi të pamundësishëm si të ofrojmë shërbim më të mirë, të përmirësojmë flotën apo të përmbushim kontratën 100% nëse siç duhet të jetë realisht. Këto masa që janë marrë gjatë ditës së sot me zotin Memaj, besoj që e keni parë situatën edhe në teren. A ka ndikuar tek qytetarët? Pra ka pasur... Pa dyshim që qytetarët përfitojnë ose vuajnë një shërbim transporti. Qose do të jetë shërbim transporti që nuk i përshtatet qytetarëve, do të jetë një shërbim transporti që vetëm lëvizin disa autobuza lart e poshtë, por jemi një shërbim cilësor, aq më tepër që në këtë kohë. Me këto temperaturat larta duhet pa dyshim që të kenë infrastrukturën e duhur, të kenë aktin e komoditetit, autobuzat që të ofrojnë këtë shërbim. Është ndjerë tek qytetarët, por besoj që në vazhdim do të jetë edhe më e ndjeshme, sepse operatorët gjithnjë më shumë po nxjerrin më pak autobuza në rrugë, jo sepse ata vendosin nxjerrin më pak, por aq kanë mundësinë financiare. Ne jemi në periudhën e gushtit dhe ndoshta nuk ka ndjerë aq shumë sepse edhe numri i udhëtarëve që frekuentojnë këtë sektor transporti është në ulje. Por realisht kur të mbaroj periudha e gushtit do të jetë një katastrofë nëse nuk do të ndërhyjë në këtë sektor. Zoti Memaj, në fakt dua të pyes dhe për një shqetësim, le ta themi, të gjithë udhëtarëve që përdorin transportin publik. A do të ketë ndonjëherë orare fikse se kur autobuzat do të shkojnë në stacion për shkak se unë fjala bie që nuk udhtoj me autobus, do të shkojnë në një stacion autobuzi dhe dua të di se kur vjen orari.
e keni sugjeruar ju si alternativ këtë dhe kur mund të vijet në zbatim? Unë mund të them që orari nisës autobuzit do dihet, por se kur do shkoj jo, sepse me këtë infrastruktur që kemi, me këtë trafik që kemi, me këtë munges kursisht të dedikura, kur nuk e dinti se kur mund të kesh autobuz. Ne kemi bërë kërkesa që të bëhet infrastruktura, si që është edhe në vendet e tjera të zhvilluara, që të kemi tabelat informusit, kemi stacionet e qëndrimit, tabela që tregojnë linja, tabela që tregojnë se kur vjen një autobuz dhe kur ik, ne së fundmi kemi bërë edhe investim vetë në disa linja letemi që tregojnë me audio, se stacionin ku je, stacionin Pasardhës, vetëm për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Kjo do të thotë që dëshira operatorëve për të patur një shërbim cilësor asnjëherë nuk ka munguar, por pamundësia financiare e ka të ndisur në këtë formë që e shohim ne sot. A justifikon në çmimin që ka aktualisht transporti? Në asnjë vend të rajonit, por edhe më gjerë, çmimi i transportit publik nuk është 40 lekë. Jo, dëgjoj, duhet të kuptojmë edhe diçka. Jemi në Shqipëri dhe shikojmë edhe rrogat. Se ju patjetër keni do mbroni anën e unë do mbroj qytetarët, ju do mbroni anën e biznesit. Dhe ne qytetarët dhe ne përdorues transportit publik jemi. Edhe me, po të bësh. Rroga minimale këtu është diku te 40.000 lekë. 40.000 lekë aktualisht. Shteti ka menduar për vete natyrisht dhe ka rritur rrogat e strukturave shtetërore. Është gjë shumë e mirë, shpresojmë që edhe privatin vazhdim të ndjekë të njëjtën logjikë, por dhe që të bëhet kjo duhet të dalin para nga diku. Ne po flasim që gjitha kostot e mirëmbajtjes të sektori, kostot e rritjes pagave, kostot e rritjes sigurimeve, kostot të ndryshme që mirëmbajnë këtë sektor në kombi janë rritur me 20 apo 30%. Por në moment që bileta dhe çmimi i biletës vazhdon të jetë po me një të nivel më përpara, edhe njerëzit vazhdojnë e ikin e lënë këtë vend, numri udhëtarëve gjithnjë bie me logjikën e thjeshtë me dy hapa, shumëzim dhe pjesëtim, e kupton ti që nëse nuk do të ndërhyrë do të jesh drejt falimentimit total. Nuk e përballon dot, është shumë e hapur, do të vi kushdo eksperti më i mirë, të ulet me operatorët, cilët me këtë rritje çmimi nafte, me këtë vështirësi që kanë, operatori më i thjesht ka humbje ditore rreth 30.000 lekë të reja deri në 100.000 lekë të reja në ditë. Që do të thotë, sa më shumë të rrish në treg, sa më shumë të rrish në treg në këtë formë, ti do të jesh gjithnjë në humbje më të madhe. Operatorët sot nuk paguajnë dot faturat e furnitorëve të tyre nëpërmjet llogarive bankare për shkak të bllokimit të tyre. Ndaj duhet ndërhyrja në fakte institucioneve. Pa dyshim, duke qenë se ne jemi në shërbim qytetarëve, sepse nuk jena një treg të hapur që përcaktohet çmimi ofertë kërkesë le të themi, por këtu është e parasaktuar. Shteti thotë ofron një shërbim cilësor, ofrosh që me kapacitet plot, por ndërkohë kostot nuk talojnë diçka të tillë. Në çdo vend në glob ma mërmene që të vëshen shqitje nuk është 20%, sa që ashtu. Asnjë vend nuk i ka kaq të frirë taksat e karburantit sa që kemi ne për transportin publik. E mosmarrja e masave natyrisht që do të shkoj drejt falimentit total të gjithë operatorëve. Sot operatorët po rrinë treg me sforcë shumë madhe, sepse kanë investuar në infrastrukturë, kanë 20 vite që merren me këtë punë. Edhe në moment heqja dorë do të ishte hapi më i lehtë realisht për operatorët, por qëndrimi në treg është shumë i vështirë në vazhdim nëse nuk ndërhyhet. Në fakt do doja të ndalem edhe tek një shqetësim që prej kohësh po e has jo vetëm shoqata e transportit urban dhe interurban, por çdo biznes, mungesa e punojësve. Si po ja dilni? Shiko, ne si operator jemi munduar të kemi të stimulim me rritje rrugë, por kur nivelin e kënaqshëm dhe kur nivelin që ata duhet ta kenë realisht për punën që bëjnë. Aktualisht të zgjidhim këtë formë që ato që kanë dalë në pension dhe gëzojnë shëndet të plot, ne nuk i lem për dalë në pension për i mbajmë në punë. Edhe pse kanë mbushur moshën, janë diku mbi 60 persona sot në transportin publik, shofer kryesisht, sepse ata janë më të vështirë për të gjetur, që kanë kaluar moshën e pensionit dhe aktualisht janë në punë. Ne mundohemi të marrim njëri tjetër të punojnë në këtë sektor. Është ndryshe nga sektorit e tjerë që mundohen të marrin jashtë punojësit, ne kemi të pamundur, sepse ti je shoferi transportit publik, nuk mund të vinë një nga Bangladeshi, nuk e dim çfarë patente, çfarë kualifikimesh apo çfarë eksperiencë ka që ti bën autobus, e të marrë një përgjegjësi kaq të madhe me njerëz
njësht të larmishëm nga gjitha kategorit, le të themi. Është shumë e vështirë, ne shpresojmë që mos zgjatet kohë, sepse ne do të nxjerrim aq autobuza sa kemi staf, aq autobuza sa kemi mundësi financiare. Nga ana e institucioneve përkatëse, ka pasur një qëndrim sa i përket kërkesave tuaja? Shiko, në fillim të vitit, në u tha që do të jetë viti transportit. Do të bëjë diçka për transportin, do të investohet në infrastrukturë. Në fillim të 2023, po, ka tani, kohë se akoma nuk ka ikur 2023, kështë ne shpresojmë të jetë viti. Në realisht, duke shpresuar kemi ngelur, sepse trokasim çdo institucion të mundshëm, por kur nuk kemi gjetur një zgjidhje ose një mirëkuptim që ata njerëz që bëjnë këtë politikë, ata njerëz që bëjnë këtë ligje tulen me ne në tryezë. Nuk po e kanë përcaktuar se kur, por do të jetë 2023. 2023, ne shpresojmë shumë që sa më shpejt. Çfarë kanë premtuar konkretisht, zoti Mimaj? Ajo që janë shkërkuar, realisht nga nëse premtimet... Në bisedime. Në zona kanë thënë që do të jetë viti i transportit, por se çfarë do të na ofrohet. Nuk e dim, ne kemi dërguar ata që kemi ne dhe ata që mendojmë ne. Në qofë sa ata me ekspertët e vetë mendojnë diçka ndryshe, hajde të konsultohemi dhe të bëjmë diçka në shërbim qytetarëve, se në fund ditës qytetarja është ai që e vuan ose përfiton këtë shërbim. Nëse nuk do të ketë një reagim nga institucioneve, cilat do të jenë, le të themi, masat që do të merrni apo qëndrimet që do merrni të gjithë bashkë, patjetër se ky nuk është pavarësisht se jeni ju këtu, është problemi i të gjithëve. Ky është një problem i të gjithëve dhe është aq i larmishëm aq i madh se sektor. Natyrisht ato që po rrin treg, po rrin me sforca shumë madhe, ne nuk duhet ta mendojmë që institucionet cilat na kanë licencuar dhe e dinë se sa i rëndësishëm është transporti, kërkesat tona të bien vesh shurdhër dhe të vazhdojnë të formë. Është mos e qartë dhe dukshme ajo që do ndodhë në qofë se institucionet nuk marrin masa. Nuk do të ketë shërbim cilësor për qytetarët, po do të jenë disa autobuza, me shmonësi ekonomike sa kanë, që do të ecin lartë e poshtë për kur për të ofruar shërbim, që edhe qytetarët që kanë makina personale të orientohen drejt transportit publik. Zoti Mimaj, si është sot shërbimi në transportin publik, për ta ditur dhe ata udhëtarë që nuk e përdorin? Çfarë i takon anës operatorëve, ato maksimalisht mundohen që të shërbejnë edhe të bëjnë diçka për sektorin cilën ata përfaqësojnë. Por ata nuk janë, në këtë moment që flasim, nuk janë gjendje që të investojnë në një renovim flotës. Ka pasur flota ishte... në Mosgaboj që ka pasur investim? Ka patur disa, jo, kur flasim për transportin, është kaqë specifike dhe kaqë i madhë. Disa nga operatorët janë munduar, operatorët më të mëdhej që të marrin mjete më të reja, por jo mjete të reja, është një ndryshim shumë më të reja. Më të reja, që do të 2 ose 3 vite më të reja, por kur mjete që të me kilometra zero, apo mjete të viteve të fundit. Natyrisht që shteti ose institucionet nuk ka se u japin një ndim me kredit buta apo me grantet të ndryshme për investimin në flotë, si që ka Kosova e cila her pasere rinovon flotën me kredit nga institucionet të ndryshme e ndërkomtare, por i vjen në ndim qytetarve dhe ka autobuzat shumë herë më të mirë se sa i ka në tërsi i Republika Shqipërisë. Në Kosovë? Në Prishtinë, pa dyshim që janë autobuzat më të fundit të momentit. Dhe duke qenë se jemi drejt të minutave të fundit, cila është thirrja, keni ju një thirrje drejt për së drejti për institucionet përgjithse që kanë në dorë të ndryshojnë sa do pak situatën? Thirrja është mëse dukshme dhe qartë, të ulemi në tryezat përbashkëta sa më shpejt që mos kaloj shumë kohë që nga dita në ditë të ngelim pa autobuzë dhe numri autobuzëve do të jetë gjithë një ulje. Në moment që duhet kemi shërbim, duhet institucionet të vejnë realisht gishtin kokës, të ulen me të bënë planet financiare edhe të ketë subvencione për transportin publik, ashtu si që kanë vendit e rajonet, ose letësi të taksave fiskale, ose indeksim të çmimit biletës. Këta janë ata që do të mbajnë këtë sektor në kam, edhe do të jetë një sektor i cili realisht do të ofrojë shërbim që ose do të pasohen këta. Zoti Mimaj, shumë faleminderit për gjithë sqarimin. Urojmë që të ketë në fakt edhe një reagim nga institucionet përkatëse që edhe kjo situatë të zgjidhet. Faleminderit.